Nëherë Rasulullah a.s. e ka kap Muadhin radhjallahu anhu përdore, e ka nalë. Ate që në matë ma që me njojnë këta, këti është shaj e mire muhabetit, kër e kap, e kap përkraja se përdore, e dhe me nga të shi përdu me thanë në dishka, koncentra. Ashtu e jetë ja që dorë në kap e nalë. Rasulli a.s. e ka kap Muadhin radhjallahu anhu përdore, edhe i ka thanë, go. ka thanë, ja Muadh, o Muadh, Wallahi unë du ty. Kjo është alarm tjetër, koncentrau. Ose po duhet ta thani diçka shumë të madhe, shumë të E këtë po kam qef më jo të regu muslimanve që i ka thonë Muhammedi <tis> Alehi Selam, Muadhit, radiallahu, anhu. I ka thonë, unë e du të o Muadh, kështu që po të këshilaj, mos e le pas gjdo salë, pa thonë, Allahumme, inni, ala dhikrike, o shukrike, o khosni ibadetik thuj pas çdo sala allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik allahumma nimam mua forca mua ala dhikrik me të kujtu ty mirë shumë o shukrik edhe me të falendru ty shumë o khos një ibadetik edhe një ma muë me të adhru ty mirë du ty por ata po të thamë këtë këshilë edhe në për të thamë për hirtë Allah të musiman vëllahi kam respekt shumë të për juve. Edhe ua dua hajrin me lejen e Allahut Azhual. Por hir të Allahut Azhual nuk më nai kur kur gjatë për juve asnjë. Kështu që ju du për hir të Allahut Azhual e hajde bashkë të pranojmë këtë këshill pe Rasulit Alayhi Salam që mos lëm pas çdo sale. Pa thën Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Pa thën që doa. Por fun po tham, kjo pas çdo sale çish kuptohet ku më thon kur dhaj selam tani më thon doan është një api forma kur dhaj selam e thu ke doa forma tjetër mundet më mu kuptuar edhe para selamet aty ku i thu doat aty na është edhe më mirë më thon aty ku i thu doat pak para selamet do të thon i ke kriju obligimet e tua në sala kreçi ke pas leximin e kuranit çndrimin kam rukut sejdë ti ke kry komplet uljen e fundit ke ardhe doat aty e thu ke doha me leja në Allahu te azhjal ose ma selamet ama mos e le pa thon ke doha me leja në Allahu te azhjal Allah na bav për aty në që në ndihmon gjithmonë